Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë ka uruar majoren e policisë së Kosovës Lulieta Mehmeti për diplomimin e saj në sesionin e 296 të Akademisë Kombëtare të FBI-s në Quantico, Virginia. Ambasada ka bërë të ditur se majorja Mehmeti është bërë oficerja e 10 nga Kosova që përfundon këtë program prestigjioz, i cili konsiderohet ndër trajtimet më elitare për zyrtarët e zbatimit të ligjit në nivel global. Ambasada theksoi se ky sukses është mbështetur përmes programit DOI ICTAP të FBI Legat Sofia, duke nënvizuar rëndësinë e bashkëpunimit të vazhdueshëm ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe institucioneve të sigurisë në Kosovë. Në mesazhin e saj, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka shprehur urimin për majoren Mehmeti dhe ka rikthyer përkushtimin për ndërtimin e institucioneve të sigurisë më të sigurta dhe më të forta në Kosovë. Ka nderuar jetë kandidati për deputet në Kuvendin e Kosovës, pjesë e listës zgjedhore të Partisë Liberale Egjiptiane, Bastri Dubova. Lajmin e bëri të ditur përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Kryetari i kësaj partie, Veton Berisha. Berisha, në emër të Partisë Liberale Egjiptiane, i ka shprehur mbushëllime familjarëve për ndarjen nga jeta të Bastri Dubovës. Në emër të Partisë Liberale Egjiptiane, shpreh ngushëllimet tona më të sinqerta për ndarjen nga jeta të zotit Bastri Dubova, aktivist kombëtar, antar i lëvizjes egjiptiane, antar i Partisë Liberale Egjiptiane, si dhe pjesë e listës së kandidatëve për deputet në zgjedhjet e 28 dhjetorit. Bastri Dubova është shpallur qytetar nderi në komunën e Obiliqit nga kryetari i kësaj komune, zoti Xhafer Gashi, fal punës dhe angazhimit të tij rreth në të mirë dhe të keqet e qytetarëve të Obiliqit. Mikun ton do ta kujtojmë përgjithmonë si një aktivist i palodhur, vërfisnik e bujar, ka shkruar Berisha ndër të tjera.